Veľaž predžadio kapelška lúva, a ešte nie prísnym joja, na to je za. Taž mňa náš bol Schumacher, sem sa štedy teroristi Netanyahu, tuk podi ten daloj, as na Gaza, as na Liban, as na Syrii, kde në të gjitha vendet, në të njëjtën kohë, po shpall luftë dhe po bombardon. Për këtë arsye, tashmë rreziku jonë është afritur tek ne dhe ne jemi pranë këtij rreziku, duke u referuar normalisht referatet e tina janë nga ana teologjike në teoritë të tilla, por duhet të them kjo Denisa se këto janë për konsum të mrenshëm, për konsum koalicioni që të forcojë koalicionin që ka Erdoganin në qeveri. Po në këtë kohë opozita me këmbgulje kërkon zgjedhjet e parakohshme dhe për këtë arsye nuk janë se të futet dhe të hapi Izraeli luftë Turqisë sepse duhet kuptuar që Turqia është aliate e NATO-s dhe Izraeli apo Amerika si do të hapin luftë një shteti kaq më, por kjo është për konsum të mrenshëm. Dakord, megjithatë ne Turqit, thot Erdogan, do të mbështesim vëllezrit tan libanez në çdo mënyrë të mundshme. Në çdo mënyrë të mundshme, çfarë do të thotë? Duke çuar edhe ushtri atje, duke e furnizuar me armë, sepse edhe sipas ekspertëve, nëse do të ketë një luftë nesër edhe në terren përveçse ajrore për shkak të distancës, Libani mund të jetë fushbeteja, më sakt, mes Izraelit edhe Iranit. Turqia si do ta ndihmojë Libanin? Apo, në fakt, duhet parë nga ligjin ndërkombëtar, nga marrëveshja e NATO-s, duhet parë, kemi në fakt Turqia që ka shkuar në një shtet tjetër për ndihmë ushtarake, është Katar dhe kjo është shumë vite përpara, apo para 3 viteve që ishte koha pandemisë, por në fakt nëse shohim vetë në luftën e izraelite e Hizbullahit, duhet të thonë kjo që Tel Avivi dhe kryeministri i tyre Netanyahu ende nuk ka shpall luftën me shtetin e Libanit, por me Hizbullahun e Libanit. Dhe për këtë arsye, nëse sipas eksperteve të fushës, nëse Libani, shteti i Libanit, qeveria e Libanit me presidentin i kërkojnë ndihmë shtetit turk, atëherë shteti turk mund të dërgojnë ushtri atje sikur ka dërguar në Libi, sikur ka dërguar në Katar, sikur ka dërguar edhe në vendet e tjera. Por kjo është pak e pamundur sepse sinkronizimi i gjithë armatës turke është në umbrellën e NATO-s dhe kjo ja lejon që të shkojë në një konflikt ku tashmë lufta është ndezur prej një viti, ku pas disa ditëve bën një vit. Kjo ne për të dëshiruar do ta shohim në teren, por vetë deklarata e Erdoganit që të hapë dhe një klapa këtu, dhe nisa që pas 2 orëve Erdogani e mbledh këshillin e sigurisë së lartë turke dhe pas i ditë normali që të prononcohet për media. Kjo pritet dhe të dëshojmë që falë lëvizje të ketë, por si që thatë dhe ju që me shkua në Liban një ftesë të tillë nga qeveria dhe nga shteti i Libanit zyrtarisht, por Izraeli deri me tani nuk i ka thënë ende të paktën zyrtarisht parlamenti i Tel Avivit nuk e ka shpallur luftë Libanit për Hizbullah dhe kjo ndikon domethënë që a do të shkojnë Turqia për të shkojnë Turqia edhe një kërkesë e tillë nëse vjen pastaj kjo lën për të dëshiruar shumë se si do të jetë ajo punë, a do të jetë arena e për arena e luftës të turko-izraelite domethënë në Liban nga ekspertët turqë që shohim të pamundshëm me thënë drejtën deri më sa. Marrëdhënia mes Teheranit dhe Ankara zyrtare Sokol, cila ka qenë vitet e fundit? Pra, sepse kemi dëgjuar një Erdogan që është ankuar edhe në OKB me paralajmërimin që përdorim edhe forcën nëse Izraeli nuk e ndalon luftën tani. Por kjo do thotë automatikisht që mbështet Iranin apo jo? Jo, sepse në rajon, në këtë zonën këto, rivalet kryesor që janë, dy rivalet kryesor të këmë të qyrë në klapa, ose në thojza bota islame, janë Irani dhe Turqia, të dhe në forësat ushtarake, po qofte dhe njëra është në NATO, tjetëra është në vetër që ka për 20 sa vite që është në embargo, edhe por marrëdhëniet Teheran-Ankara nuk kanë qenë kur të ftohura, por nuk ka qenë edhe kur të ngrohura miqësore në partner strategjik. Kjo duhet kuptuar drejt në politikat rajonale, sepse vetë lideri Hamanej i fesë muslimanët
sektit shit, ata thonë që ne jemi kryesorët e kësaj këtu. Po ashtu edhe Turqia thot me që kalifati i fundit i botës së Islamit ka qenë në Istanbul dhe për këtë muaj që jam unë i Zotit dhe rivaliteti ka vazhduar, domethënë edhe gjatë historisë kështu ka qenë.